Shqipëria është skuqur, ashtu si Europa juglindore. Temperaturat këtë javë si pas meteorologve në Institutin e Gjeoshkencave shënojnë 3-6 gradë më të larta se normalja e muajt. Ngroja globale ka shfaqur efektet dhe në vendin ton. Këto ndryshimet të klimës vinë për shkak të ngrojes globale. Rritja e temperaturës mesatare vjetore e të gjithë globit sigurisht që përkthehet me ndryshime edhe në klimën lokale. Ajo çfarë ne kishim frikë që do ndodhte dhe po ndodh, është se këto ndryshime klimatike, pasojat e tyre, ne po përballemi, siç janë përmbytjet gjatë stinës së ftohtë, valët e të nxehtit, të cilat po përjetojmë, janë zjarret në pyje. Mëngjeset dhe netët për shkak të ndryshimeve klimatike janë bërë më të nxehta, ndërsa periudhat me temperatura të larta më të shpeshta e të gjata. Ne i quajmë net tropikale kur termometri regjistron temperaturën e natës mbi 20 gradë. Nëse i referohemi Tiranës, është regjistruar 24 gradë, 23 dhe 24 gradë që është maksimumi. Vera e vitit të shkuar 2022-shin. Po ta krahasojmë me mesataren shumë vjeçare, normën të cilës ne i referohemi që është e viteve 60-90, ka qënë në 3.8 grad mbi normën mesatare. Do ngelet për të parë deri në fund të këti muaj, që ne të bëjmë një vlerësim të situatës edhe të bëjmë krahasimin me normën, pasi nuk mundemi të bëjmë aktualisht se jemi në mesin e muaj dhe presim që dhe java tjetër të jetë nxehtë. Nëse mesatarja globale e temperaturave rritet me 1.8 deri në 2 grad, si pas meteorologve, gjarjet ekstreme të motit do të ishin më të mëdha.